Por si paraqitet dhe situata ekonomike në Kosovë, vështirësit e biznesit atje, do të diskutoj me ekspertin ekonomisë, zotin Safet Gërgjaliu. Përshëndetje, zotin Gërgjaliu. Cilat janë... Dhe ne ju falenderojmë që komunikoni me ne. Cilat janë shqetësimet tuaja lidhur me ekonominë kosovare gjatë kësaj periudhe në këtë kohë pandemie? Në rrën parë duhet të kuptohet që Kosova ka hyrë në krizë me krizë. Në rrën të dytë, derisa Shqipëria lufton vetëm një front të minimizohen pasojat e pandemisë, Kosova ka hapë tri fronte. E parë është pandemia, e dyta është aspekti ekonomik social në Kosovë që është në nivel, dhe e treta është jo stabiliteti politik, apo do të thotë një situatë politike krijuar, e cila në aspektin psikologjik është duke dëmtuar qytetarën e Kosovës shumë më tepër se sa vetë kriza. Ajo që ka është më shqetësuese në Kosovë është fakti se lajmi i mirë nuk është lajmë, vetëm lajmi i keqë është lajmë, dhe në këtë drejtim në qose në media promovohet se janë 80 apo 100 pacient të shëruar, nuk është lajmë, vetëm 3 pacient të infektuar është lajmë, dhe në këtë drejtim kriot një panik e cila vërtet po e obligon institucionet që të mbyllet ekonomia, dhe mbyllja ekonomisë nuk është zgjidhje. Duhet të gjinde modalitete që për ekonomi të bëtë me te e për sa të flitet, dhe duhet të kuptohet që Kosova do të balafaqohet me pandemi ekonomike dhe sociale pas koronavirusit, që ndoshta do tjetë shumë e vështirë se sa vetë koronavirusi. Por kur dhjetë dhe fakti tjetër se viti 2020 në Kosovë ka fillu pa qeveri, ka fillu pa miratim të bugjetit deri në mars, ka fillu pa rezerva bugjetore dhe pa rezerva shtetërore, atër paramendoni se si është situata ekonomike në Kosovë, dhe kur kreksaj i shtotë dhe fakti që gjithë mirën politik dhe edhe pandemia koronavirus shpolitizu i jep një ngjyrë krejt ndryshe Kosovës që e vërtet nuk e meriton Kosova dhe ardhmëria e saj. Duhet të kuptohet që ardhmi modeli vetëm për të dalë nga një situatë është mbështetja e sektorit privat, mbështetja e qytetarëve dhe rritja e konsumit. Në qoftë se nuk do kemi rritje të konsumit si një mekanizëm për të riaktivizuar ekonominë, ne do të flasim për stabilitet. Dhe me që përmendët mbështetjen, si i vlerësoni mbështetjen ekonomike, paketat e ndihmës ekonomike të akorduara nga qeveria deri më tani? Ka qenë një pako e cila do të thotë ka qenë për të punësuar në sektorin privat 170 euro, e ka marrë vetëm një pjesë e të punësuarve, do të kemi më tepër se 140.000 qytetarë ose punëtorë në sektorin privat pa pagë në këtë drejtim, dhe e dyta është shumë atë për një pako sociale, se sa ajo që mund të quhet emergjente. Duhet të dihet që bota nuk do të jetë ajo që ka qenë të kaluarën, duhet të dihet që Kosova duhet të jetë pjesë e një rirënditje të re ekonomike, dhe në këtë drejtim sa më shpejt që të kuptohet rëndësia e aktivizimit dhe revitalizimit të ekonomisë kosovare, do ta kemi një ardhmëri më të mirë dhe më të merituar. Do të pyesja me qenë se keni qenë dhe kryetari i Odës ekonomike në këndvështrimin tuaj, çfarë duhet të përmbaj pakoja e ndihmës ekonomike për imëkëmbjen e ekonomisë së vendit? Në rrën parë duhet kuptohet që nuk është zgjidhje në qoftë ne mendojmë gjithmonë vetëm në sanim të pasojave nga koronavirusi, qeveritë aktive dhe që janë për popull dhe për shtet e shfrytëzojnë pandemi të tilla për të zhvilluar ekonominë dhe për të krijuar një kontinuitet, dhe në Kosovë besoj që është koha kur duhet të mos pritet vetëm ndihma për sektorin privat dhe për bizneset nga të hyrat vetanake, sepse dy agjencionet kyçe për grumbullim të buxhetit, doganat dhe administratat tatimore kanë performancë mjaft negative. Në këtë drejtim duhet vërtet të jemi të përgatitur në rend parë për të absorbuar mjete nga Bashkimi Evropian dhe donatorë të ndryshëm, dhe e treta nuk duhet më njanohet edhe mundësia e borxhit. Kosovës për momentin i duhen diku afër 800 milion euro ndihmë që vërtet të jetë një dorë e zgjatur e shtetit për ekonomi, dhe në këtë drejtim duhet të analizohen të gjitha modalitetet që dora e shtetit në këtë moment mos mungojë. Nuk duhet të përmendet termin ndihmë, do të për biznesin, po është investim në biznes, dhe sa më tepër investojmë sot në biznes, do ta kemi një rimëkëmbje ekonomike më të shpejtë dhe do të gjeneroj efekte multiplikative pozitive në të ardhmen që janë më së të nevojshme për Kosovën. Diaspora ka një rol të rëndësishëm në ekonominë e vendit. Sa do të ndikoj këtë vit mosardhja, mungesa e ardhjes kosovarëve në atë dheun e tyre? Sa do të ndikoj këtë vit?
E keni prek një temë mjaft interesante, çka do që të bëjë Kosova për diasporën, nuk mund të falenderoj për kontributin e dhënë, qoftë para luftës, qoftë gjatë luftës, po edhe pas luftës. Unë nuk pajtona me dhënat e Bankës Qendrore të Kosovës që thuhet se diaspora më rënda vitit dërgon 700 milion euro. Është vërtet që dërgon 700 milion euro vetëm përmes transakcione financiare, por kontributi i diasporës në Kosovë është afër 2 miliardë euro, dhe në këtë drejtim vërtet do të jetë një situatë mjaft e pavëleshme për Kosovën, sepse edhe diaspora Kosovare ku do në botë është e goditur. Sektori që do tjetë më i goditur në këtë drejtim do tjetë aji ndërtimtari, se kuptohet që patë në shmërin më të madhe në Kosove kanë paguar apo kanë investu nga diaspora. E dyta do tjetë, do thotë, turizmi, po mbi të gjitha është konsumi, sepse në një anketë të bërë me 100 vizitor nga diasporas, me 100 familje, parat e shpenzura për një pushim verë në Kosovë ka qenë 5.000 deri në 8.000 apo 10.000 euro. Dhe para mendo çfarë do tjetë kjo sezon për Shqipërinë, për çfarë do të jetë edhe konsumi për Kosovën. Vërtet duhet në këtë drejtim për diasporën të bëhet më tepër sa të flitet, duhet vërtet ta gjejë mekanizmin e falënderimit, sepse shtylla e stabilitetit social dhe ekonomik në Kosovë ka qenë shumë kontributi i diasporës në kaluarën, është sot, por dua të besoj do të jetë në të ardhmen. Zoti Gërxhaliu, ju falenderojmë shumë që ishit me ne në këtë intervistë në Euronews Albania lidhur me situatën ekonomike në Kosovë. Faleminderit për ftesën, kënaqësi. Kënaqësi edhe për ne.